Shihet me paro. Jo, kemi statistika që dezinformimi jo vetëm në Kosovë, po në shumicën e shtetëve të rajonit. Po flasim për Kosovë. Po nuk dallojmë ne prej shtetëve të rajonit ku është përqindje e madhe e shfrytëzimit një forme që është propaganda nëpërmjet pagesave e ne jo vetëm për shkak të lajmeve ose të personave, personale ose privat, ne kemi etike rregullimin e kësaj çështje për arsye se e kemi për bri. Një shtet, që është Serbia, që asnjëherë s'ka hequr... Qa po thoni, fuqi që është ka i financon gazetartë? Mirë tash, por neve është me rëndësi që me i vendos kriteret... A keni dyshime që Serbia është ka financon media direkte na? Qure, e lartë, unë po të regoj që gjitha raportet vendore e ndërkomtare, qojnë të ajo që ka dezinformime dhe propagandë Kosovë. Ne kemi... Gjitha raportet të regoj që mediat në Kosovë janë matë mira se në Serbi, matë mira se në Maqedoni, nuk e bona lartë, nuk e bona të krasim. Ka edhe në Amerikë. E vërtet është. Britania modhe, i ka mediat për faqet zezë. Po Amerika nuk e ka një shtetë Sërbin që që kena na këto. Nuk ka hekur dorë, e ka Rusin, po për atë punë Për që ato pytje është specifike, a ka media në Kosovë që jënë ka shtyjë në agendat Sërbis nëse po... Edhe nëse ka, në përmjet këti projekt ligji, kur të regulohet qështja... A ka? Spari a ka? Tash, unë për të regoj që ka dezinformim në Kosovë, përshka këtë raportë të nërkomtare, edhe formën më të letë të mundshme në këtë rast e shfrytëzon agresori. E patëm rastin në Ukrajinë, për shembull, Rusi-Ukrajinë. E patëm rastin përshka këtë luftës, e patëm rastin në Banjska, ku formën qysh, ata e organizojnë të ati sulmi, nëse kanë mundësi, edhe kanë borem që ka qështje të paregulluara, si të sigurisht që e qojnë atë pjesë. E të rolin e medjave prame që ka qenë ndërhyrja maj vërash dhe Sërbis në që nga pas lufta, ka qenë ndërhyrja maj vërash. Në ke vrej tendencë të medjave në këtë rast që kanë pas qasje, si shpo lenime në nënkuptu që finansohen ma dje dhe pisë. Nëse përcilën aktivitetet e komisionit, dy prej tyre ulikun pas bashk me gazetartë kameraman. Për aktivitetet që kanë qenë kohën për kur ka qenë sulmi në Banjska ose në vitin e kaluar. Për shumë, unë i kam prit edhe gazetartë bashkë me antartë tjetë komisioni. Edhe unë menej që ata kanë po gazetartë kanë po punëtjerë zakonshme edhe po bojnë punëtjerë zakonshme. Mirë po, paroja që përdoret në formën për dezinformim nuk disa dhe nuk mëne kuptojnë nuk më në kuptojnë nashta, ka medje që nuk më në kuptojnë që ajo të orë prej këtë ras prej agresur. Se spia u letoni ju masi pe kuptojnë kush është ka qarkullon paret Serbis me nga kalzu. Që po supozoj mediat s'podin që po marrin pare për Serbis. Unë i kshaton me emën e mbi emën nëse i kshaton me informatë që me mbrojt publikun. Unë jam të folë parimisht edhe me regullimin e këti digji. Bën kriteret ku ka transparencë financiare. Zdo pare që vjen në përmjet media ose të mediat do t'jen të obliguarat ose t'jen...